Lajmi I fundit, Tmerr në avion, 48 vjeçari jep fund jetës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në bordin e avionit, I cili po fluturonte nga Egjipti në Rusi. Sipas raportimeve të mediave të huaja, një pasagjer 48 vjeç I ka dhënë fund jetës gjatë fluturimit, duke shkaktuar panik tek të gjithë pasagjerët dhe stafi. Burri ishte me pushime në Sharm el Sheikh dhe më datë 23 nëntor do të kthehej në Samara, Rusi. Pas ngritjes ai u mbyll në tualetin e avionit duke kryer aktin e rënd. Kur pasagjerët dhe stafi kuptuan se ai ishte zhdukur për rreth 1 orë, hapën derën e kabinës dhe e gjetën të varur me një rrif valixheje. 3 mjekët që ndodheshin në avion janë përpjekur që ta rikthenin në jetë, por ishte shumë vonë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.